Vendosi e flamuri qytetëror bielorus gjatë një eventi hoki në Letoni mund të duket diçka e parandësishme, por dëshmon për izolimin në rritjen ndaj Minsk, pasi është një flamur i përdorur gjërësisht në protestat e opozitës. Zemërimi për atë që bëhej ka cilësuar një rëmbim të sponsorizuar nga shteti të një avioni pasagjerësh për të arrestuar një gazetar të opozitës, po sjell pasoja. Sanksionet e nxituara nga Brukseli duke përfshirë një ndalim të fluturimeve janë ndikur nga hapa konkret, pasi linja të shumta ajrore tregtare po shmangin hapësirën ajrore bieloruse. Presidenti i Këshillit Evropian Michel prezantoi në Twitter një hartë të trafikut ajror, ku tregoi se asnjë avion nuk kalonte në hapësirën ajrore bieloruse. Evropa në aksion, shkroi Michel. Sanksionet shtesë po ndërmerren aktualisht nga BE, një veprim i mirëpritur nga lideria e opozitës bieloruse që ndodhet në ekzil. Kjo vëmendje nga shtetet demokratika, politika izoluese e Lukashenko dhe sanksionet, ngritjeve të dijes për situatën duke organizuar konferenca të ndryshme për Bielorusin, në siguri do të çojnë në mirë kuptimin se duhet të negociojnë për zgjedhje të reja. Отношение со стороны сотрудников ко мне максимально корректное и по закону. Shqetësimet janë shtuar pas publikimit të një video të shkurtër të gazetarit të arrestuar, i cili me sa duket rrëfen për akuzat e ngritura ndaj tij nga autoritetet bieloruse. Një foto e marrë nga një video të dashurës së tij, të ndaluar, është publikuar gjithashtu. Lirimi i tyre është kërkuar gjithsesi nga faktori ndërkombëtar. NATO kërkon hetim emergjent për devijimin e avionit. Këshilli i Sigurimit i OKB-s pritet të zhvillojë një seancë urgjente. Ne duhet të kemi një mesazh transatlantik dërguar diktatorit në Bielorusi Lukashenko. Unë jam i kënaqur që SBA po punon së bashku me BE për këtë çështje. Është qëllimi kryesor për të arritur diplomacinë tonë, që të ishte parë si incident ndërkombëtar. U shpreh ministri i jashtëm i Lituanisë. Por presidenti bielorus Aleksandr Lukashenko është mësuar të bëjë presion. Pas muajsh protestash mbi zgjedhjen e tij, të cilësuar nga opozita si të manipuluar, ai më njëherë u përgjigj me masa shtypse e brutale.